Zgjedhjen e kryesisë së re të Partisë Demokratike, pika e renditës që përfshin po kështu zgjedhjen e sekretariatit dhe ekzekutiv dhe sekretarëve funksional, si dhe të disa funksioneve tjera statutore, dhe pika e dytë e renditës ka të bëjë me diskutimin për gjendjen politike në vend dhe marrjen e vendimeve politike nga organi më i lartë vendimarrës, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Në ndryshim nga tradita e herëve tjera, kam vendosur sot të shpalos para jush propozimet që kryetari i Partisë Demokratike në bazë të statutit i bën Këshillit Kombëtar për funksionet e sipërpërmendura. Kështu, për 15 anëtarët e kryesisë së Partisë Demokratike, që zgjidhen me votë direkte nga Këshilli Kombëtar, kam vendosur t'i propozoj Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike këto emra: Agron Shehaj, Aldo Bumçi, Arben Beqiri, Arben Ibro, Avenir Peka, Bardh Spahia, Besart Kadia, Dhurata Çupi, Dritan Shano, Dorian Gjonmarkaj, Endri Hasa, Enkeled Alibejaj, Enkeleda Salaku, Eno Bozdo, Enri Qeno, Ervin Saljani, Fatbardh Kadili, Fatbardha Kadiu, Fatbardh Salaku, Fitim Zekthi, Flamur Hoxha, Flamur Noka, Florion Mima, Gazmend Koduzi, Genc Polo, Gent Strazimiri, Genti Malko, Gerti Bogdani, Grida Duma, Izmira Ulqinaku, Jamarbër Maltezi, Jorida Tabaku, Kastriot Sulka, Klevis Balliu, Ledina Mandia, Luciano Boçi, Lindita Metaliaj, Matteo Spaho, Nada Meçorapja, Nevila Gjindi, Ndriçim Mehmeti, Oerd Bylikbashi, Oriola Pampuri, Roland Bejko, Rudina Hajdari, Tomor Alizoti, Tritan Shehu, Valentina Duka dhe Gjemal Gjumshi. Deri ditën e nesërme, çdo person tjetër që synon të kandidojë për funksionin e anëtarit të kryesisë së Partisë Demokratike ka mundësinë të paraqesë kandidaturën e tij apo të saj në përputhje me rregullat e statutit të Partisë Demokratike. Sekretariati. Për sekretarin e përgjithshëm, kandidatët që do t'i propozojnë nesër Këshillit Kombëtar janë Gazmend Bardhi dhe Dorian Teliti. Për sekretarin për çështjet ligjore, Çlirim Gjata dhe Marinela Ziu. Sekretari organizativ, Sahit Dollapi dhe Lulzim Omuri. Sekretar për çështjet zgjedhore, Ivi Kaso dhe Dorian Gjonmarkaj. Sekretar për burimet njerëzore, Ervin Minarolli dhe Minushe Lazaj. Po kështu nesër do t'i propozoj Këshillit Kombëtar për kryetar të Këshillit Kombëtar në përputhje me statutin e Partisë Demokratike, kandidaturën e zotit Bujar Nishani, si do të kërkoj votbesimin e Këshillit Kombëtar për 2 nënkryetarët në detyrë të zgjedhur apo të votbesuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike në këtë sesion, zotit Paloka dhe zotit Spaho. Antar ex officio të kryesisë së Partisë Demokratike janë kryetarja e forumit e Lidhjes Demokratike të Gruas dhe e forumit rinor të Partisë Demokratike. Po kështu do t'i propozoj nesër Këshillit Kombëtar Halim Kosovën si kryetar të Komisionit të Integritetit dhe Etikës, Jemin Gjanën si kryetari i Komisionit Zgjedhor, Arben Ristani si kryetari i Komisionit të Apelimit Gjykatës Partisë dhe Alfred Rushajn si kryetar të Bordit Financiar të Partisë Demokratike. Këto janë propozimet që unë desha t'i bëj sot publike, duke thyer një traditë të bërjes publike në ditën e zgjedhjeve dhe duke nisur një traditë ku Këshillit Kombëtar dhe anëtarëve të Këshillit Kombëtar ju lihet kohë më mjaftueshme të njihen me kandidaturat e propozuara sipas detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike me statutin e saj, si dhe të çdo kujt që dëshiron të jetë pjesë e kësaj gare apo të kontribuojë në këtë garë për të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm sipas statutit të Partisë Demokratike. Ju falemnderit.